O, përshëndetje, përshëndetje. O, përshëndetje, Bobs, përshëndetje. A më në shpak me na u prezantu? I am Giorgio i veshun Armani, maturanti ma i mirë si vjet. E, Giorgio, so ka kushtu kjo veshje? Kjo veshje, Bobs, ka kushtu rreth 10.000 euro. Për shembull, flokët ku më ishte i molli Collina, këmishën të Giuseppe Meazza, edhe pantullat, Bobs, të San Siro. O, shë e ki këto ofër ti? Ja, se një. Nonatina, Qysh ja, mere, nonatina. Nonatina 10.000 euro veshje pa dhameq. E, i dali na. Edhe ti të 10.000 euro? Po. Po pa arti më rektoja kina marrë djallit kënau, të gjetë ka fosë më rojën, e paturat ka marrë të baxhanau. E mua t'ja kina ble 30 euro. Edhe plot qerafat ka shkimin, që na kruha mos e limtë. Po, le, mos na kallëzoje, ço i gje. Po, qyrja gishti so vet i madh. Që na kruha mos e limtë. S'ka më shku e, që s'ka më shku ma E, më për dha gji. Edhe ruja E, këmishën mos të na t'ja shit. ble, se do të një këthuj. Matura.